Trisht vuante nga një sëmundjero ndahet nga Ita, trajneri legjendar i futbollit. Një lajm i trisht ka ardhur nga bota e futbollit. Trajneri legjendar gjerman i futbollit Christoph Daum ka humbur jetën në moshën 70 vjeç pas një betaje të gjatë me kancerin. Që nga vjeshta viti 2022 ai ka luftuar me një sëmundje të egër. Në karrierën e tij si trajner ka drejtuar Kölnin, Stuttgartin, Besiktashin, Bayer Leverkusen, Austrinë e Vienës, Fenerbahçen e të tjerë. Vite më parë emri i tij ka dalë në skenë edhe si trajner i mundshëm i Kosovës, por bashkëpunimi nuk u arrit. Ai fitoi titullin kampion Gjermanie me Stuttgartin dhe Superkupën e Gjermanisë, si dhe ishte treherë kampion i Turqisë dhe fitues i Kupës së Turqisë dhe Superkupës së Turqisë. Gjithashtu ai u shpall edhe kampion i Austrisë në vitin 2003, ku fitoi dy trofe me Austrinë e Vienës. Ai duhet të bëhej trajner i Gjermanisë pas dështimit në Euro 2000 në Belgjikë dhe Hollandë, por UEFA ndërhyri dhe akuzoi publikisht për përdorimin e substancave të paligjshme. Ai pranoi të nënshtrojë një test i droge dhe një monster flokër zbuloi se ai kishte konsumuar kokainë, kështu që humbi pozicionin e tij si trajneri kombëtares gjermane.